Mirëmëngjes dhe përshëndetje miq, mirë se u gjeme edhe sot në takimin e kësaj tende të datës 10 tetor 2024, ora 7 fiks nisim emisionin Ora Juaj si çdo ditë, nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Edhe për ditën e sot, mundemi së bashku në këto 2 orë të para të mëngjesit, fillimisht duke u njohur me disa prej lajmeve kryesore nga vendi dhe jo vetëm, përmes faqes webit oranews.tv, do të kthehemi për fare pak minuta, nisim komunikimin e përditshëm me ju. Fillimisht me zhvillimet nga vendi, emri dhe foto, ky është polici bashkiak që u dhunua barbarisht në Vlorë, shkak dyshohet një gjob. Inaugurimi namazjas, denoncimi gazetarit, këta janë të gjithë në listën amerikane të antiterrorit, destabiliteti i vendit kërcënohet nga makina përplas 70 vjeçarin dhe largohet i moshuari përfundon në spital. Rrjet barbarisht në Vlorë, polici bashkiak përfundon në spital në gjendje të rëndë. Inaugurimi i xhamisë namazjas Beqa, më në fund xhamisë blu në Stamboll, ludeshën 7 vite për të ndërtuar kësaj 10. Erdoğan në Tiranë për namazjan, Pelari, një libër nuk gjykohet nga kopertina turqe investitor real në Shqipëri. Prishet moti në Shkodër dhe Lezhë, mbrojtja civile apelon qytetarët tregoni kujdes. Plagosi me thik dy vëllezër në Sarandë, arrestohet 28 vjeçari. Banorët e Lezhës paralajmërojnë protest kundër ndotjes nga një fabrikë e mbetjeve shtazore, po na rrezikohet shëndeti. Goditi me sende të forta një shteta se pëson 36 vjeçari. Gazeli nga janari certifikatat e origjinës nga doganat në mënyrë elektronike. Celibashi ende shumë punë për garantimin e të drejtës së votës për personat në aftësitë kufizuar. Në shohë sinjali sos, dy turist humbin në malin e Çikës, forcat e policisë dhe zjarr fikses drejt vendit të ngjarjes. Zbardhet agenda presidentit turk Erdoğan në Tiranë në 16:30 inaugurimin xhamisë namazjas. Sekuestrojnë 2.4 kg drogë në Tepelen, arrestohet 48 vjeçari. Thellohet skandali 5D, drejtori tjetër i besuar i Rëmbëlijet, Elton Kacidhja, 3 orë në SPAK, dyshime se trukon të tendera. Emri në kërkim për tentativ vrasje, arrestohet 31 vjeçari në Laç. Vodhi disa herë para dhe bijuteri në një banes ku ishte punësuar si bravë ndreqës, arrestohet 56 vjeçari. GKK i kthen 5 apartamentet sekuestruar Arman Lilës kumnatit familjen Gjafajt. Fëmijët apelojnë nënat, kontrollet shëndetësore zbulojnë në kohë kancerin e gjirit. 400 kursant i shtohen trupës së policisë Hoxha, Akademia Sigurisë, institucion elitar. Elmimi masiv në Dibër, shkak u bë kontaminimi ujit pishëm. Tregoni kujdes, pak në alarmin, disa politikanëve u janë dërguar mesazhe të sajuara përmes sinjal. Nisë apelin e GKK, seanca ndaj Lajrit Haxhiut i pranishëm në sallë dhe kreu i SPAK-ut Altin Dumani. Ekzekutimi Erdian Nikulajt shtyje seanca ndaj Ruben Saravias, avokati kërkua ndryshimin e masës së sigurisë, nuk ka asnjë provë të re. Vrasja Erdian Nikulajt, portugezi Ruben Saravia del para gjykatës për të njohur me prova të reja, por kërkon lirinë. Prezantohet drejtuesi i re e Identitek, Hoxha, prioritet projekti identiteti digital për shtetasit shqiptar. Riekspertim për dëmin financiar të demontimit në Poliçan, GKK, rëzon kërkesën e ish-ministrit Mediu. Drejtori përgjithshëm i policisë, Ilir Proda, firmos lëvizin e parë në rang drejtorëve vendor. Qarkullonte me armë dhe kundërshtoi punonjësit e policisë, arrestohet 20 vjeçari në Lezhë. Protesta opozitës, policia ndalon dy protestues të tjerë, 5 nën heti. Jo me lavin nga politika, frika nga opozita po vizita e Erdoğan në Tiranë, ku vendi anullon seancën plenar. Ish kreu i KMSH-s Skënder Bruçaj dyshime për menaxhimin e xhamisë namazjas. Në kryetari i KMSH-s luli xhamia namazjas si nevojë për besimtarët, falje do vijojë në shesh, jap se s'do jemi në ceremoni, se s'do jetë në ceremoni Bujar Spahiu. Turi ambasadës së Mbretërisë Bashkuar investim për të rinjt në veri të Shqipërisë. Bardhi po na hidhet gaz kur ne kërkojmë të drejtat tona, qeveria teknike, garanci për drejtësi në vend. Protestat e Berisha Spaho, qeveria ka uzurpuar të gjitha pushtetet, qeveria teknike është zgjidhja e vetme. Integrimi i analistët për zërin Amerikës, Shqipëria të luftoj korrupsionin. Berisha Edi Rama, kur pa portretin e tij të zi, të bëhej shkrumbehi, u kujtua shtatorja Verhoxhës, kishte marrë në Surel 3 batalion. Gjenzbollët thotë se mosbindja civile tregoi se opozita ka mbështetjen e popullit. Spirpali takim me Sulun, mbështetje
AIDSSH-s për përmirësimin e legjislacionit. Basha Shqiptarët në Luginën e Preshevës i kanë syt nga Tirana dhe Prishtina. Ekonomia e keqardhur për nivelin ku kanë degraduar kolegët e opozitës, Erdoğan paralizon Tiranën, policia tregon rrugët që do të bllokohen nesër gjatë vizitës së presidentit turk. Kryeministri Rama në samitin Ukraina-Europa Jug-Lindore në Kroaci. Parlamentin Maliqi do të kemi protesta masive edhe në rrethe deri në formimin e qeverisë teknike. Manastiriu në Komisionin e Edukimit Ligje Ekzistues që në 94 ngrihet organ kolegial që jep rekomandime. Karabina, kalimi të koksh i sporteve në sistemin arsimor shkelje e kuadrit regulator. Incidenti mes mziut dhe ekonomit, bardhi përgjigjet Peleshit, rezistenca mjeti i vetëm që i kanë mbetur opozitës. SPAK konfirmoi manipulimin e bisedave bardhi të zbulon autorët e sajimeve të mesajëve. Presim që gjukata e lartë pezulloi ekzekutimin e vendimit avokatit Saljanit, po vuan një dënim politik. Dy muaj të përjashtuar, bardhi antikushtetua se Rama mund të nave për balu shtrin apo policin, por bardhi pushteti fabrikoi lajmë të rem duke përdorë një foshnjë. Shkenca, deputetja e PD-s, Ina Zhupa, jemi kundër projekt ligjit. Një ditë para seancës, PD mbledh grupin parlamentar, çfarë pritet të ndodhë? Të rinj të qëndrojnë në Kukës ambasadori britanik, promovim zonës për të pasur më shumë turist. Ministri Vongu përshëndet studentët e AFA, shtojmë investimet për ta kthyer në një shkollë komandimi. Vijnë tensionet e komisioni i sterilizimit, vokshi e papërmbajtshme, heq mikrofonin kolegëve socialistë. GJKK rëzon kërkesën e ish-ministrit Mediu, akuza politike, nëse duam të zbulojmë të vërtetën, të bonin aktin e ekspertimit. Qytetarët u ngritën dhe qëndruan të pamposhtur balliu Partia Socialiste, Partia e Shpopullimit ka vjedhur shtëpi e Katandi. Rama i rikthehet turit me diasporën. 26 tetor, kryeministri udhëton drejt Shteteve të Bashkuara, takon shqiptarët e New Yorkut. Mirë me lajmin nga rajoni. Në akuzë për korupcion në arrest shtëpie për zyrtarin e Ministrisë së Mjedisit. Kushërinte ekzekutua në mes të Athinës, publikohet foto e viktimës Denis Loka. Pra pas skenat e takimit e Erdoğan Vučić, a do përpiqet presidenti turk të zbusë në Beograd tensionet Serbi-Kosovë, Osmanin në Dubrovnik konfirmon mbështetjen për Ukrainën në luftën kundër Rusisë. Zeina i Kosova në Cefta, s'është andarësimi qeverisë kurti, të mëdhenjë si duan kryeministrat kryeneç, por duhet të respektojnë pavarësinë e vendit. Fiton Prishtina, Kosova nuk do përfaqësohet më nga UNMIK-u, në Cefta do të ketë zyrtarët e saj. E kërkoi VMR, kushtetuesja në Maqedoninë e Veriut, shfuqizon mekanizmin që u garantonte shqiptarëve përfaqësim në administratë. I kërkoj 20 euro në spital, çfarë ju ndodhi papritur zjarfikësve shqiptar në Greqi me kolegun që çuan në spital. E pazakont futej në oborin e fqinjve që ju në haste këpucët arrestohet 28 vjeçari grek. Gjyqi për sulmin në Bajnë, tre nga të akuzuarit deklarohen të pafajshëm në seancë. Orban, pas Serbinë në BE, Ballkani nuk mund të jetë stabil. Trëndit se vran kushërinë që abuzoi në fëmijërinë nën autorëve tentoi të vriste vetën kur zbulohen gjarje. Podeshe e janë në shtëpi dhe ha, i varur nga lëndët narkotike 32 vjeçari vret Xhaxhan pasi nuk i dha lek. Detajet e reja nga ngjarja e rëndë në Tetov, trupat e pajet të nënës dhe vajzës së mitur, u qetën nga gjyshja, shkoi si mjek e arrestohet krye familjare. Rasti i Banjska, mbaj seanca gjysore, serbë terrorist pritet të japin versionin e tyre të sulmit armatosur. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut ndënon Kiprën për kthimin e dy sirianëve në Liban. Kurti Kosova destinacion tërheqës dhe i favorshëm për investime, Hovenir mirëpret vendimin e qeverisë për heqjen e kufizimit për mallra serbe. Detaje nga ngjarja makabre në Nebiu gjetën të pajeta. Autori, babai, qëlloi dhe djalin 9 vjeçar e më pas veten. Jo me zhvillimet nga bota. Shëba paralajmëron se Libani nuk duhet kthehet në asgjë
të ngjashme me gazet. Këto janë shtetet që do të përcaktojnë fituesin e garës për shtëpinë e bardhë. Prezidenti i Austrisë u kërkon partive zhbllokimin e ngërçit për formimin e qeverisë. Trump, Macron, është një djalë i zgjuar që do ju lodhën nëse nuk do të ishit kujdesshëm. Kujdes pamje të rënda forca speciale izraelite ekzekutojnë 4 terroristë. Ju bashkua ushtrisë ukrainase si mercenar, Rusia dënon mishmarin sin amerikan me 14 vjet burg. Sekretari i jashtëm britanik viziton lindjen e mesme, situata shtepër e rrezikshme. Zvicra vendos do të ofrojë ndihmë për 7 milion franga për Libanin dhe Sirin, po planifikon të një sulm në ditën e zgjedhjeve në SBA arrestohet një shtetas afgan. Parashikimi i shërbimeve të emergjencës në SBA uragani Milton do të jetë katastrofik. Trump ka folur me Putinin, reagon Kremlini, histori që thuhen para zgjedhjeve. Obonajej, rrit pranin në Europë, konfirmon zyrat në Paris dhe në Bruxelles. Erdogan Izraeli është një organizat terroriste, sioniste. Uragani Kirk i afrohet Europës, ekspertët në alarm kanë ndryshuar strukturën. Orban në Parlamentin Evropian fusti Serbinë në BE dhe Ballkani stabilizohet. Inxhinierja 27 vjeçare përplaset për vdekje nga ruli në kantierin e ndërtimit. Adoleshenti nepalez vendosë rekord, bëhet alpinisti më i ri që ngjit 14 majat më të larta të tokës. Mirënjohje Helen shkoi për të ndihmuar grekët. Sëmuret për spitali kërkon të paguajë. Baja hap korridor ajror për të dërguar ndihma në Liban. Në fund të lajmit nga sporti, Kimi Shuplak Lennon, këngëtarja nuk është për të gjithë. Neymar nuk luan, por mblen ishullin 2500 metra katror, ja shifra që shpenzoi futbolisti brazilian. Do ju shkatrojmë që Azim Laçi dhe shoku i tij skuadrës ndezin Çekish Shqipëri me një telefonat, a je sigurt? Perez nis të krijojë mbrojtjen e re të Realit, blerja e parë kushton 80 milion euro. Brian Gruda prindrit i kam nga Shqipëria, por zemra më thot të luaj për Gjermaninë. Simone Alvarez mund të bëjë histori të Atletico Madrid, i ka të gjitha mundësitë. Statistikat topat e rikuperuar në Serie A, Ilber Ramadani nuk ka rival. Wimbledon, turneu londinez, heq Virojcit pas 147 viteve. Jurgen Klopp surprizon me profesionin e ri pas largimit si trajneri Liverpoolit. Beslidhja fiton Superkupën në basketbol për meshkuj. Bledar të voli mërë drejtimin e lirisë në Kosovë. Kualifikueset e Euro U17, Shqipëria barazon 1-1 me Kroacin. Spanja humbet Nico Williams për Ligën e Kombeve. Me check-in do t'jete vështirë, kumbulla do futemi në fush për të fituar të dyja ndeshjet. Check-in e njohim mirë, mitaj në mbrojtje jemi më të fort, duam të rikthehemi të fitore. Ngrilish i sinqert, nuk jam thirur për Euro 2024, nuk isha dakord me Southgate. Edison i dëmtuar, mungese madhe për Liverpoolin për më shumë se një muaj. Tragedinë në Brazil, vritet futbolisti bashkë me dy shokë që lohen nga një makinë. Përcaktohet kalendari i superiores për 5 vitet e ardhshme, ja datat. Klopp firmos kontratën e re, zbulohet destinacioni i Gjermanit. Dybala drejt lamdumirës e Roma po negocion me gigantin turk. Bastet nuk japin shans Shqipëris, zbuloni si kuotohet kuqezint. Përballë Çekisë. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet kryesore, të cilat i gjeni aty si gjithmonë në faqen e webit oranews.tv. Gjeni aty edhe lajmet e ditëve apo javëve të kaluara që ndoshta juve ju interesojnë dhe ju kanë kaluar për shkak të agendave të secilit prej jush. Kthehemi në studio ora 7:15 minuta në pjesën ose momentin e komunikimit me ju që do zgjas deri në përfundim përmes dyrmave të kontaktit 068 60 54.
0-6-19-06-19-00-08. I keni vazhdimisht në ekranet tuaja, ju presim edhe sot. Për çdo problem apo shqetësim që ju keni, ne jemi si çdo ditë këtu nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9 edhe për takimin e sotëm, ende data 10 tetor 2024, në transmetim të drejtë për drejtë, ku mund ta ndiqni në Ora News patjetër, si kundër e dini, në radio 96.7 MHz dhe në live stream në Ora News.tv, ku gjeni aty detajet e programeve që nisin nga mëngjesi, pasdite, në mbrëmjen, çdo ditë. Por edhe lajmet nga vendi, rajoni, bota dhe shumë larmishmëri të tjera në rubrikat të ndryshme. Ju presim edhe sot në 0-6-19-99-00-008, 0-6-19-60-54, 639 numrat e kontaktit, si për herë në të djatë të ekraneve të uja, por ne kujdesemi që gjatë gjithë emisionit të përsërisim herë pasere për ata që në ndjekin nga radio. Mirë mëngjes, telefonata e parë për sot. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Lodi? Lodi janë, po. Lodi. Të folu të radio javës me ju. Por ato pronat që kam aplikuar që në datën dhe shkurë. Me emër? Femida Kondi. Kush? Femida Kondi. Më ke sjell dokumente, dashur? Të kam emëruar, më va fosëm dhe më fej që bëjnë telefon. Dokument, më ke sjell të aplikimit të ndëruar? Jo. Do ma sillësh? Po fatitëm. Vetëm ato që ke aplikuar, sepse na duhet, më kupton? Oke, okay, dakor. Mirë dashur? Uzo. Jo, mirë thash. Oke, okay, dakor, fatitëm, fatitëm. Tjetër gjë? Asi, vetëm aplikimi që ka avonua nga data 2 dhe tani nga dëshkosti. E kuptova. Oke, okay, na e nisni ato dhe dashur edhe ta ndjekim, mirë? Oke, okay, këtu me të ndjerë. Po. Okay, faleminderit. Shumë përshëndetje nga Anajon, faleminderit juve për telefonatën. Ditë bukur, kemi përcjellë kështu telefonatën e parë për sot, në nisje të komunikimit të përditshëm, që nis dikur rreth orës 7:15, 7:20. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë tore. Mirëmëngjes. Jeni mirë? Mirë. E solla ato dokumentet që do të për aplikimin e për tokën. Ku mi solle? Oh. Ku mi solle? Shive, pasurë në WhatsApp dhe në Instagram. Me emër? Me emër ka se më zoni. Me emër në të ndike sil? Po. Jo, kush mi ka sil, pasë nuk dhe egziston këtu. Nga kush mi ke sil i dashur? A më tha që i solle... Kush? Në i qove në WhatsApp nuk dhe... Kush ishte a i ndërua? Pa një djallë të gjithë me vesh me lutë në karrierën sociale. Kur mi ka nisur? Dje. Ja, ja. Dje mas dite. Arre të shfarë ore? A orës, mas orës një ka qenë. Ja, ja. A, okej. Okay. A, okej, okay, po, ma ke sjell dje në orën një sekundë. Tre pa një qerek. Po di imo, mas orës një ka qenë shumë. Një sekund. Mos e byll. Pa. Atere. Një 27 marsë, ke bërë kërkesën? Pa. Kjo është për certifikat pronësi, ha? Pa. Për shtëpi? Ja, ja, për pronën. Një sekundë. Për tokën? Po. Okej, okay, pas emisionit do të kthejmë përgjigjen e nderuar, sepse më duket se ka një bllokim të certifikatave pronësisë për pronat, por mos e merr këtë si përgjigje. Pas orës 9 do ta konfirmoj, dakord? Po, do të thellësh me mesazh apo do të të marr në telefon këtu i nderuar. Okej. Okay. Dakord? Rregull. Pa problem fare. Faleminderit. Të lutem, faleminderit ty. Për telefonatën, jo akoma, Fadion. Është problema jo. Iki me telefonat tjetër, mirëmëngjes, apo se kemi? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Jam me një dëgjues
që kemi fol edhe radhën tjetër ka janë 3-4 ditë. Jemi ja di plesh invalid në shtëpi dhe raport ka gruas ka 3 muaj që nuk i sjellin këto të sigurimeve shoqërore. Ja, ajo është korrekt ndërruar, por duke qenë se për shkak të disa procedurave që kanë ndodhur dhe në kaluarën, besoj çështje ditësh do t'i merrni. Më kupton? Dakor. Faleminderit. Të lutem. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Sepse ka pasur goxha vonesa edhe më përpara për shkak të një lloj sistemi të çuditshëm, por gjithsesi. Presim tjetër telefonues, mirëmëngjes. Alo, zemra ime. O, po ku jeti? Si të kamon ty? Mirë, mirë, shumë. Si e gëzoj kotë? Po, shumë mirë. Gëzojmë që e mirë. Si jeti? E të përshëndesh edhe të bëfë mbarë ditën e sot shme zoti. Faleminderit edhe ty. Po, përqafoj fort, ja kaq desha. Kaq desha? Kaq desha unë për ty. Edhe unë përqafoj shumë. Se të kam zemër. Ciao. I kime tjetër telefonuas? Okej. Okay. Bukur fort. Ok, presim pak momente, ju më radikini në ekranet tuaja, bëmë një pjesë, juftojmë. 0-6-18-9-0-0-0-0-8, 0-6-18-6-15-4, 6-3-9, sa po e kemi njësër komunikimi me ju, pak më herë sot, me kërkesën tuaj, me qënëse në keni dërguar shumë mesajë që ndonim më shumë minuta, por brënda orarit, pa tjetër, deri në 9, mos ta kërkoni ta zjasim edhe më tepër. Ora 7:22, jemi në fund të pjesës së parë të emisionit, si për herë në 0-6-18-9-0-0-0-0-8, 0-6-18-6-15-4, 6-3-9, Okej. Okay. E lëmë për më vonë mesajin. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Të lutem, ule zërin e televizorit. Po, mirëmëngjesim. Mirëmëngjesim. Po, zërin nga veshët dhe usë, po më bëllë gjojtë tyja. Më të gjojnë më mirë nga telefonit, të lutem. Po. Alo. Urdroni. Mirëmëngjesim. Mëngjesi. Jam një pensionist, në vlorë jam. Mëngjes. Mëngjes. Po flisni, zotri? Po, manë 190.000 lek pension. Dhe pensionit pëse si një të kjo dira më mërë bu. Po, 94.000 lek shtalet, një paket një çakmak. Një paket një çakmak, e? Pa mi se çakmaku nuk e blen çdo muaj të paktën. Ko di, ne kemi 112.000 vjetë shtetë, dhe Kosova ka 10 vjetë, i gritin 10%. Pa. Po. Ja, ka të kisha të keqen, kjo di, miru pafshin. Po si a boni me pensioni ka shtullit, apo ju ndimojnë fëmijët? Si a boni me pensionin, ma? Pensionin të në dhe për i lashe, për... Po, si a... Për që nuk të duha në raki. Po, si a boni? Si a boni që asë në dhe, jem në qytet nuk në dhe. Në qytet më keq akoma. Po zonja, sa e ka? E ke zonjën? E kam, 188. E kuptova. 188. Mirë, ndërruar, faleminderit shumë për telefonatën. Të uroj ditë të mbarë. Iki me telefonuas tjetër. Mirëmëngjes. Alo. Përshëndetje. Kisha deshet se rakha një të skanë një valit 70 nësarit për jetë që.
kam transferuar të dosjen, e kam kërkuar më ato nga mirë dita në Tiranë, këto në Babrove. Po? Dhe kur e kanë qëllë ato zyrtarish nga postë, ato një thonë të dalik prapë në kemë në nokshin 70 veqarë, zotë se nuk e qëllë atë që këtë dalë në... Edhe kam të përjetë që më temë. Po shiko, edhe të përhershmit funksionon kështu që her pasere dalin. Dhe kjo e moshës, 70 dani, do tjetë e fundit, nuk kam më, në kuptimin që nuk do shkosh më në përkomisione. E fundit ka qenë kur e kam marrë 65 veqë. Po pra, do bëhet edhe këtë erë dhe nuk kam më, them. Dhe më thamë ajo erë nga transmirimi vetë, ha? Po, po e ndërruar, pa tjetër. Dakot? Mora. Të përshëndesin dërruar, faleminderit që morët. Ditë mbarë. Iki me telefonat tjetër, halo, përshëndetje. Halo, përshëndetje, Klodi. Mëngjesin dhe lukës. Ndesët ka për një temë të vogë, që më tërë që vëmendje dhe një televizori, për jep të lajmet që këllëzoti kryeministri që mbledhë bashkjakët, po? Edhe për një tërë që për në krasonte Shqipërin me Austrinë, me Vienë, me këta, mbej për mbytje. Po pëse ata ekonomika, këj popull, apo këj shtetë, apo justifikohë, se s'ka shtetë shvartot. Po. Si më vorë, unë abide me këtë, si fletë këshu kë. Në Karasoka neve me Sërbin, me Greqin, pëse e ekonomi ka kë, që rriti 4% këtyre zotrinjve. E sakt. Unë nuk e kuptojë, a jo del për të tavur, edhe asë një burë nga kërëtate bashkive që këshem ledhur aji, nuk unë ditë një burë vetë rritë servilë, rritë dikjojnë apin gojnë. Falinderë për respekt. Ok, falinderit dhe juve për telefonatën. Shkojmë edhe me një tjetër nëse kemi. Ka në publicitet, ok. Reklama dhe këthejmë me njërë pas pak. Këthejmë në studio në pjesën e dytë programit, ora 7:30. Konsumon e gjithmonë ujë të mirë, pastër dhe të shëndetshëm në shtëpi tuaja për të shmangur çdo shqetësim apo komplikacion në shëndetin tuaj. Dhe kjo bëhet e mundur vetëm duke u abonuar në Ecosoft. Filtrat që bëjnë të mundur trajtimin e plotë të ujit e kthejnë atë në të konsumueshëm, heqin çdo lloj papastërti apo bakteri që mund të ndodhet në kushte normale të ujit që vjen nga rrjeti dhe e pastron atë. Me vetëm 13.900 lekë ju do shpëtonë njëri për gjithmonë nga probleme që ndoshta mund të keni pasur me ujin, ndoshta dhe sasia ndonjëherë nuk ju ka dalë, disa herë në ditë jeni të detyruar që të blini. Por me Ecosoft do të shpëtoni edhe nga një tjetër element që ka të bëjë me sasinë, sepse gati 200 litra filtruar në ditë besoj që është e mjaftueshme për ta shfrytëzuar dhe përdorur për çdo nevojë që keni. Vetëm gjë që duhet bëni është telefononi 067 40 40504. Faleminderit Ecosoft, ndërkohë ne rikthehemi komunikimin me ju për orën 7:15 sot. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kishte një informacion. Kam vjerën dhe është përzëvëtuar, jo? Po ka dalë pension. Po? Edhe ti apasiton në diqka nga përzëvëtim dhe që ka gjithë letrat, gjithë dokumentat. Thjesht duhet të i dërgoj të sigurime shoqërore ndëruar dhe ata bëjnë të mundur interpretimi, sepse ka disa kategori që e përfitojnë, më kupton? Po me postë dhe të qërë e tje, po me dorës? Jo, me postë, sepse me dorë nuk të lejojnë. Gjithë dokument që ka dhe që me postën? Po, i dashur. Falinderit shumë. Mirë? Azje, të lutem faleminderit edhe ty për telefonatën. Presim të tjerë në nisjet e kësaj pjese të dytë të emisionit dhe për takimin e sotëm përmes dy numrave 0688 6054 639 0688 99 00008. Kisha goxha mesazhe, prandaj edhe kisha pak më tepër se zakonisht përqendruar vëmendjen aty sepse e dini që e keni mundësinë edhe për ta shkruar në rrjetet sociale. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje, me qëndëm tëtë. Klodi jam. Kas nga fati bujima shëndjej, që pa ta marë para një njave. Po, cili është problemi, zoj? Problemi legalizimit, kam shku fizikisht, kam shku ake notelja, dhe thot nuk punon sistemi. Jo, punon sistemi, zoj. Punon. Po, si t'ja bën? A më në klodi në ndërnosu. Po, ma nisa të dokumentin aplikimi, zoj, dhe ta shorim të pjusim ne. Po, nuk ma jetë. Po pse nuk ta jep? Pa dalë për suati, ka sistemi suat që ta shlotin, nuk ma jep e kam kërku. Pa të ribijes do këtë aplikuar? Ka aplikuar, e jo. Po ma jep dokumentin aplikimit, thuaj, që të pyës vetë.
Po kam, i kam thonë, në prap do shkaje do t'i thënë. Ku i ke bërë aplikimin? E në ferion Tiranin. Po do vish nga Shëngjergjin Tiran? Po që s'ke bërë? Jo, jo, mi jepi numër telefone. A ja përin tia? Okej, okay. Mbani një numër telefoni zonjës, ju lutam. Mos e mbyll telefonin, dakord? Shkojmë me telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Mëngjes. Jam një pensioniste nga qyteti i Peqinit. Uh-huh. UK-ja e qytetit Peqinit ka ndryshuar masat e ujësillësit. Edhe na marrin lekët tash. Si shpjegohet që kanë ligj shumë, po, as nuk po, kanë qenë prishur. Për fat të keq ashtu funksionon. Nëse ato ndërrohen me një vendim të caktuar, kështu bëhet pagesa. Po nuk e kemi dëmtuar ne që ta paguajmë ne. E di. Po që është qefë atë ke punkëshu? Edhe unë si jam dakord, po... I te këtë mund tjetër prap asaj. Atë, jo, jo. Asaj ndërmarja t'i heqë i prap. Qarë bëhet shu? Të drejt ke, por... Jemi pensionise me 90.000 lekë pension vjetë, 3.000 lekë me shtonë, 93 në shkoj. E di, të mirë kuptoj, por... Mirë, Kloti, kaj për një sqerim se këtu s'na japim, duhet i pagush. Shqitë mirë, e di, duhet paguar për fatë kejzën, por që... Mirë, pafshë. Absurd është, por ja. Falenderit. Falenderit shumë për telefonatën. Në pritje të tjerve, sa po dy linjat i kemi hapur. 0-6-18-99-00-00-8 dhe 0-6-18-65-4 6-3-9 ora 7-35 sa po nisëm pjesën e dytë të komunikimit me ju, si çdo ditë nga hëna në të shtunë prej orës 7 deri në orën 9, edhe për sot drejt për drejt në Oranjuz dhe Radio 96.7 dhe në live stream në Oranjuz.tv për të në bashkuar dhe bërë pjesë e programit. Presim pak momente për telefonuesit e radhës. Ja dhe një tjetër, jo, nuk është hapur ajo i vlerësimit. Do t'ju njoftojmë si për çdo problem apo shqetësim, le të themi, që publikohet më së, ose thuhet më së shumti nga ana juaj dhe e dini këtë, gjithçka që ka të bëjë jo vetëm me pensionet, por edhe me çdo gjë tjetër që ju shqetëson, ne ja u themi disa herë dhe disa ditë me radhë derisa të vi informacionit tek ju. Ju presim 7:36 minuta ora në 0-6-18-65-4-6-3-9 dhe 0-6-18-99-00-00-8. Alo, mi mëgjesi. Alo. Shtarguar. Kishim dy, apo? A, okej. Okay. Me do vasishtë edhe telefonata tjetër. Nëse s'keni në gjë për të thonë, mos të entoni, sepse blokoni linjën për të tjerët që kanë diçka më të rëndësishme se sa vetëm mbyllja e telefonit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëro. Jam një qytetar nga Durrësi. Mhm. Dhe kam 6 muaj që nuk marr pension, kam qenë ushtarak në. Pse? Kam qenë ushtarak në Librat, kam marr pension të parakohshme për 18 vjetësh. Mhm. Dhe tani më kërkojnë jo list pagesa, jo një pse është shkrujt magazinjerë, në dokumenta i kam të gjitha të shkrujt, si librez në punës, si në dosjen i kam të shkrujt, ku kam në vizër, se vetëm në librez kam që në divizion në librezit kam përë për i 15 vjetësh. Ta që nga 2006, dhe në 2024, në 2024, kam marrë pension të regu, dhe atë para koshin. Ta një pretendojnë, njërë nuk vjenë dokumentat e divizionit librezit. Do të thonë, ti ke marrë pension parakoshëm dhe tani, dëgjoj pak. Po. Jemi në kushtet që ju keni marrë pension të parakoshëm dhe tani ja u kanë ndërprerë dhe u kanë thënë që do ktheni atë që keni marrë apo jo? Jo, pension e parakoshëm tani të soi pension e pleqërisë dhe nuk më japin statusin e ushtarakut. A e kuptova? Nuk më japin. Kam bërë kërkesa ministrit mbrojtjes sa herë. Po shiko, duhet tjetë problema e në rrasë nuk ekziston në lispagesat e kohës për caktimi i punës është pak problem. Si e keni emrin? Kujtim Altja. Kush? Kujtim Altja. Babaj të lutem. Jakub. Banoni në?
banoj në Durrës, po kam qenë në Librazh, nga Librazhi jam, nga Librazh Katundi. Okej. Okay. Jo. Në rregull. Tani ku mund të di nga vreme? Po ja të pyesim një herë zoti Kutin, të pyesim se si qëndron kjo gjë apo thash ndonjë jo ndonjëherë. Por në të gjitha rastet, pavarësisht përcaktimeve që dikush mund të ketë në dokumentet e vet, apo themi në librez, në rast se ky përcaktim i llojit punës nuk shoqërohet si i tillë edhe në listë pagesat apo borderote e kohës kur ke punuar, është çik problem pastaj edhe ndoshta mund të drejtohesh edhe gjykatës, por na lër kohë të pyesim dhe t'ju sqaroj. Po shoqtë mi e marr morva, e marr shoqtë mi që kanë punuar bashkë me mua. Bashkë me mua, jemi 3-4 veta që kanë marrë tash me emrin që kanë marrë pension. Të rregull pa pik problemi, pa asnjë gjë fare. Nuk e di, nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj të shkruaj dhe mund të marr 18 vjet tash në listat e Durrësit tu ndodhe të shkruaj dhe arë nga kjo, nga kjo datë, në të datë kam qenë këtu, nga kjo datë, në datë, tani nuk e di. Nuk e di pse, nuk e di pse bëhet kjo punë. Nuk e di pse po bëhet kjo punë. Nuk e kuptoj. Nuk e di çfarë gjë, tjetri të marrin shokët e mi që mi veshën, në ditë. A i gjyri një vit mas me edhe me pensionin, unë nuk e ma kjo është një absolutitet. Okej, okay. Të pyesim, zoti Kujti, mirë. Falemderit, falemderit. Juve, falemderit. 7:39 dora, presim telefonuas tjetër, që na është larguar. Na prisni pak, sepse zakonisht nuk i zjasim shumë bisedat me telefonuasit, për shkak të kohës televizive, që pa tjetër është rëndësishme për gjithë ju që doni të bëni pjesë e programit. Dhe nëse jemi duke folur me dikë, na prisni pak, 2 minuta maksimumit. Jo më shumë. Gjithsesi presim ne. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Urdhëroni. Kimi jemi nga fshati Bulqiz, i fshati Bulqizës, Shkupen. Po, të lutem ulë zolin e televizorit. Shkupen. Po. Shkupen. Pasi kemi punem në minjen e Bulqizës. Po pra. Për në bi 10 vjetë, po. Dhe 15 vjetë, dhe atje kanë shqit ato minjeri që si njëri tjetëri, dhe s'kemi sigur atje në kërkuni. Si mund t'i përpërëm ne për të morë bitët e punës? Po, ku ke në Jelbenia? Ato nuk në ndjeri, në ndjeri më shumë për në Elbania, për nuk në sigurën ato pakesat e minjes, në japin një pakes shumë dokel për pension. E fërësh fara. Se kuptova, të ka dalë pensioni pak? Yes, a ka të kam dalë, dhune nga 6 mujtë, dalë pos delë pensioni, se kemi bitë të punë, kërkuni. Edhe njërë? Zez, parë, këtë zez. Si? I kena punë e zez, që vëtë punë pa siguracion e kërkuni. Po nëse nuk ke punuar me siguracion, e zez që vëtë ajo? Po, që mund bënëm ne që ti njerëm të siguracione? Edhe njërë, ndëluar, cilat vite bëtë fjalë? Po nga 2009 të njën 2017. Ke punuar pas sigurime? Pas sigurime, kemi morë lek në bankë, ne kam put në bankë, kina pa kuj për ti morë, e si ku ka arsonin, e si kira kontrolua dhe këshu si... Po kompania ku ke punuar në atë kohë, ekziston sot? Ajo kompania ka shqit, ja ka dhonë një tjetër, tjetër ja ka mon një tjetër. Shiko, e para njërë duhet të lajmëroni inspektoratin e punës për këtë ndërruar? Se si ka mundësi që është... Inspektoriati i punës. Në sot me së dinë që ku shohë pronari ka vdek, e ka moni pronar tjetër, tani e ka moni tjetër. Shë probleme pasaj, ndërruar, duhet të konsultoni me ndonjë avokat, për ndoshta për të hapur në gjyqa nuk e di. Dhe s'kimi lek për buk. E di, ndërruar. Atër i bi ose me gjyqë ose do i lësh ato për më te, për pasaj që ka ndruar jetë edhe... Po mi, po më të një zë tjetër, më mor ato, që kina mor lek në bok. Si? Ato faturat, mi shumë i mbjes këpon, ka me i tërzu. E di, po, shiko, ka një gjendë ruar. Juve dokumentin dhe çdo dokument tjetër që vërteton që keni punuar aty, e keni në regull, apo jo? Po. Problemi këtu është që lekët, sigurimet, nuk janë paguar fizikisht. Po. Dhe ky është problemi, pra, nuk është problemi të mungesa dokumentacioni nga ana juaj, sepse dikush ato para duhet i derdhë fizikisht në arkën e sigurimeve. Ai që ka pasë të lekë, ka lujë bizjohës, ka derdhë, ne kina pakuj bizepjore, gjysat pronari. Kuptoj ndërruar. Po besoj, gjukata duhet a zidhë, po ju thoni që s'mundemi. A mund të zidhë i spak? Si? Spak, mund të zidhë këtë i sëri.
Ka lidhje me spakun e dërgoj. Ajo ka lidhje me një avokat, ai orienton se si pastaj në cilën shkallë shkon gjyqi, varet nga kategorizimi i veprës penale gjitha me radhë. Shumë falënderit. Juve falënderit. Shumë problem kjo se por gjithsesi rregullohet me vështirësi dhe shpenzime, por alo, përshëndetje, kemi? Okej. Okay. Presim pak çastin në vijim të kësaj pjese të dytë. Ora 7:43 minuta në 0-6-19-00-008 0-6-19-06-54-639 numër të kontakti, si kundër mund të shkruani edhe për mes rrjeteve sociale për gjithë ju që e keni të pamundur ose për arsye tuaja nuk doni që të jeni pjesë e emisionit për mes bisedave në studio. Mirëmëngjes. Yes. Urdhëro. Në Divja ka flasë në Klodi. Urdhëro i dashur. A jemi që folë dje, pëse ne vetë në këta i moshe dhe si dinë të një, po në Instagram në emrin tim, Fuat Muka. E i dokumenti. Më këpton? A, po tani e pash, Fuat. Në emrin tim, Fuat Muka. Po tani e pash, ma ke nisur në datën... Të shtunën? Po, të shtunën. Të shtunën, orën 12 e gjysëm. Po, tani, po. Ky është vetë deklarimi që është bërë në vitin, çfarë viti është bërë? Në 2007 apo jo? Po, kanarë dhe disa herë tjera kanë matur s'kan kthyer përgjigje. Ashtu ë? Po kanarë dhe disa herë. Si ka mundësi ë mburi? Kur kanë ardhur për fundit që i kanë matur? Po bën gati një vit apo s'është? Një vit po. Dhe që atë lazi. Asim gjë, bërrim, dhe mojnë kërë se ke probleme të njoftojmë, s'ke probleme pritë dhe kur të themine. Shiko, ajo ka afat dhe që do të thot të këto proceset e legalizimit, në momenti që bëhen matjet, deri në 3 muaj duhet të jepet sjarim. Në të kundur të pastaj, do bëhen matjet të tjera. Në gjithësi do pyesim Fuat, pas emisionit do të kontaktojmë, dakord? Po, dakord. Faleminderit. Faleminderit juve. Në gjithë të mirat, ndodhë që disa... që disa mesazhe të vinë të fshehura. Nuk e di. Kanë dalë lart thuat te Kalaja. Edhe mundet. Duhem bllokuar rrjetet sociale fatjon që të se kam shumë gjë. Më shkruajnë këtu. E kanë më komode. Unë nuk e them, mos ta shkruaj. Alo. Mëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Ule një zërin televizorit, ju lutë. Po. Jam një zonjë nga Lushnja. Po. Kemi futur letrat e shpisë për truall. Po duhem një vit, që është në gushtin e vitit kaluar. Na kanë përfunduar gjithë procesi. Dhe na thonë, pashti, na kanë thënë që janë suar në të rrët e tjera për të verifikuar. Po dhërë një vit e një mua. Keni dokumentin aplikimi, zonjë? Urdhëro? E keni dokumentin aplikimit? Unë dokumentin aplikimit? Po. Po i ka imë shoq letrat, a i po momenti nuk është tu. Po mi, dakor, qërë si ka, i keni do më thonë. Po i keni, po vetëm, po i keni. Vetëm a i aplikimit më duhet që keni borë. Kam dalë vetë bashkia, janë afishuar, janë shdo gjenë regullë, që kemi puna asë me kufizuar usit, në asë njeri. Vetëm që kanë shku për të verifikuar në përre të tjera në ato. Vetëm aplikimin a duhe zonë që të këthejmë bërgjigje. Mirë? Në duhet marë trafon me aplikimin. Po, vetëm aplikimin a duhe dhe ju sjarën pas të. Në regu, falimderit. Falimderit dhe juve. Shko me telefonu as tjeder. Mirë mëngjes. Që është larguar. E mbyllë. Do shta. Gjithasi. Nuk mund të presim ka gjatë, për... të reguluar telefonin. Alo, përshëndetje. Alo. Ule një zëllin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje, ule një zëllin. Si jene, më mëgjes e juve. Më mëgjes. Jam i qytetar, punoj me një shoqëri aksionere, këtu të ujësjelë, se du të filloj i punë të dytë. Mhm. Edhe
Aze qëtë punë part-time. A mund të filloj? Po. Po i ndërru. Do të deklarosh atje këtë të finë taksët në vogën. A ti po pastë. Po, së është të vajtë deklarosh, së është në sistema jo, dhe ja usilin faturën. Janë të kujdeshëm, ja usilin në shtëpi. Edhe ta është në shtetët dhe. Ska në si, ku do që ti eshë? Shumë falenderit për ju, mirë të kështë. Gjithë mirat, mirë të Falem, ok, jemi në fund të pjesës së dytë, 7:48 minuta ora. Komunikimi ka nisur për 7:15 sot pak më herët në krahasim me ditët e kaluara. Po janë hapur, nuk e di pse dhe kush ja u thotë që janë mbyllur këto të legalizimeve. Çdo person që kërkon të bëjë një legalizim për objektet e ka të thjesht me dy hapa në Jelbenia dhe nuk është kjo historia, ju janë mbyllur, ju nuk janë mbyllur. Nuk ka pasion të mbyllur anë njëherë, mund jeti nga dalë procesi, okej, tjetër gjë, por me një logari në Jelbenia mund të futeni dhe të aplikoni për legalizim, certifikat pronësie, për çdo gjë që ka të bëj me prona dhe me pasurim. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Yes, okej. Okay. Urdra. A, me Klodin të. Klod jam. Unë kam blenë një shpijës edhe jetë kam thonë edhe më thaj mua bërë 6 me lidhë ujët të rita. Unë shkohet të ujësia, si, unë tha bërë 100.000, tha, jo 300.000, si ka thonë aji, aji administratori. Ta administratori, aji engjineri, më gjithë 600 euro. Dë gjë pak. Të dyja bashkë bëjnë aqë se i kam bërë vetë para një 3-4 vitesh. Po pse ujësia si më bërë 100.000 lekë, ujësia si 300 ka jo, bërë 400. Bravo. Po 200 euro, pëse mi mërë më tepër? Shumë mirë që bëjnë aqë, shumë mirë. Ndo shta ka ndryshuar tani? Jo, s'ka ndryshuar, po administratorin i pagu këtë palatit. Ne na mërë ka 200 euro më tepër, pëse ne i mërë ne 200 euro? Denoncojnë i dashur. Edhe shkojte me bon legalizimit e palatit, aty hyrje si kam unë, edhe më delej drejtori i lirës i leqëni i, fa dhe një 3 jarë, fa më morë me ty i këtha, edhe më shqiti për jashtë të ndje. Dhe gjë pak i në rëve? Nuk për në kush në zyra, s'ku zhjamë më të ndje. Shiko pak, kjo e zyrave, ka ndryshuar tashmë, dhe më thënë, që kur u fut në loj i Elbenia, nuk pranojnë më të shkoni fizikisht, sepse shërbimi është aty, prandaj, po mënyra se si ajta ka thënë, pastaj është tjetër gjë. Jo, do një 3 javë me hinë në për kompjuter me ba i këta e shkot te në teri, po shpull që kine ka në teri tash me legalizimin. Jo, edhe njerë, a i të ka thënë shkot e në teri për të aplikuar, po ti mund të aplikosh dhe vetë. Ai atje si më ka palatin, thot, shkote ajo se unë e kam fut për kejtë palatin, për në vidikur, dhe unë kam fut tash 6 mujën, kam shite dhe shpinë, unë kam met jashtë, mëse së në lekush me një atje. Kam përgohë të arë qyllë vetë mërë qëtë. E marrë vesh. Shiko, tani është për legalizim apo certifikat pronësia, jo gjëja? Jo, për legalizimin e duave të vitat, e dyja, me kanë mërë 200.000 për të vitat. Legalizimin duhet të këtë bërë pronari i palatit? Shpunkerin. Po e ka bëj, po nuk më jep përgjigje kërkosh mërë. Po pra, aji e ka bërë dhe është legalizuar palati. Juve duhet shkoni për certifikat pronësie të aplikoni. E kutë për plasë mund tash? Po mund të bësh vetë edhe në Jelbenia, mund të bëj dhe noteri. Dhe noteri. Po, ti aplikon për certifikat në pronësie. Po bëjtë mirë shosim të tjetë dhe paliminirë së që i... Oke. Pazirë, të lunëm. Falimderit juve. Miru të gjofshim. Kojme tjetër telefonuas në këtë përfundim të pjesës së dytë, ora 7:52 minuta në 06-88-99-00-008, 06-88-60-54, 639, ora 7:52, jemi drejt për drejt në orën, që prej orës 7, në ora news, në radio 96.7 MHz, dhe në live stream, ora news.tv, për mesët cilës në gjithmonë, ju për cilim lajmet dhe zhvillimet, kërësore që ndodhin në vend, dhe jo vetëm. Mi mëgjesi. Përshëndetje. Urdhëro. Mi mëgjes. Mi mëgjes. Në këtë përkës? Klodi. Po, Klodi. Po. Si e, Morbi? Mirë, si e. Jam e gjithë që të folën nga rruga e Fantomini. Gje. Po. Për qatin. Po.
13.2.2020. E di ndërua. Sa po të na vi përgjigja sepse dhe dje folëm në bashki. Po pra, për nëjte më ke aplikohet, po e gjete onë të gjithat juve. E gjete? Po e gjete kam aplikohet në 13.2020. Mundohu që të manisë është pak të lutëm, se jam shumë kurios që farë loj aplikimi është taj. Të lutëm. Për si të që e unë obihun, s'kam një në prej ti më ka shpi, jalim ka të. Më jebë numërin telefonit. Po, falim. 067. Po? 71. Një moment. Të lutem. Po? 36. 71, 36. 413. Po. Po pra, 413. 067, 71, 63, 413. 71, 071, 36. Ok, 36. 413. 436-413. Do më një bësh pak lutin. Po. Falimderi shumë. E di si janë më birë. Oke. Okay. Nja pojmë bëjë shënim. Falenderoj shumë më birë. Gjithë mirat dhe për ty. Oke. Okay. Alo, përshëndetje. Ndjes. Ndjes, përshëndetje. Përshëndetje. Nga dur si flasë. Po. Në përshqipje, në fakt, që pena edhe ka duku në ndryqimin rrugor. Kush? Penat e rrugës. Aha. Janë rritur edhe ka duku në ndryqimin rrugor. Në ndryqimin. Ku ndodhë kjo? Por shumë, gjithë rrugët e Durrësimi, ta fillosh nga Palati Kulturës, dhe Agoga dhe në fundën e përrugicet në rrugët e tjera këtu, që futët edhe... Me në i farmase se ndryqimi e fanë për rrugës se fanë për pëmët. Po pra. Oke, okay, e mbajmë shënim. Falim deri të ndërrua, shkëmë publicitet dhe këthemi pas pak në pjesën e tretë programit. Mos u largo. Këthemi në studio në pjesën e tretë programit, ora 8.1 minut, vjen komunikimi me ju në 068-60-54-639 dhe 068-90-99. 00008 në vim komunikimin që ka nisur prej orës 7:15 sot e do të vijë deri në orën 8:55 minuta. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flodi. Po zonj. Un jam një grua, punoj tek një zonjë e sëmur me Alzheimer. Tani zonja ka harruar firmën dhe nuk bën dot firmën që është gjallë në bankë. Nuk më hyn në asnjë zyrë, asnjë institucion. Që ta zgjidhim të hallë, nuk duam lekët e pensionit, pensionit i është banka të bëj kalimin, të mbyllen dritat edhe ujit. Nuk e zgjidhim do të se ajo nuk pranon të më futet në asë një zyrë. Ashtu, a? Po, më kuptove... Do më thonë, ajo është e pavetëdijshme për të firmosur? E pavetëdijshme për të firmosur, dhe në qofë se unë për shumë futem në një vënd, ajo më ikë në... Ku mund të ashtu ajo? Ma ka bërë kushe disa herë. Se unë kam bajtur, sekund, e kam tani, djekur dhe... Sekund, tani, do më thonë, është problem që nuk e qonë dot sepse ikën, apo ajo nuk firmos dot? Nuk firmos dot dhe nuk futet në bankët. Ta qosh për shumë të banka, ose në institucion tjetër. Shkova të sigurimet dhe më tanë që e keme bankën. Nga këtu, kanë kaluar siguracion, pensioni. Duhet shkosh në bankë. Ajo nuk më futet. As në bankë, unë po të futem ajo më ikën. Edhe kam problem sepse ajo e kalën pensioni në bankë, të mbyllet drita dhe ujë i shpis ku banon. Muam kushe disa e në kam prejnë drita, po tuj se i kam pagun nga rroga ime, unë fjesht një punëtore jam që i shërbej. Vetëm nuk duam lekët, vetëm banka të bëj veprimin se ajo nuk i bën. Që të kaloj pensioni për drita dhe ujin të mbyllet, asë gjë më shumë. Okej, okay. Ndërkohë që ju po flisim, po flasim, unë po komunikoj me dikë. Po. Okej, okay, që besoj do më thot një përgjigje, nuk e di nëse ka informacionin apo jo, sepse është punon në bank. Po. Okej. Okay. Shiko, dëgjoje nga televizori, që mos sërish në telefon. Për minuta dëgjoje nga telefoni dhe do ta them përgjigjen nëse do ta kem nga personi që sapo i kam shkruar tani. Në të kundër pastaj, do ju sjarrojmë nesër, dakor? Faleminderit. Po ndiqe për disa minuta. Faleminderit aty për telefonatën.
Okej, okay. Kemi përcjellë këtu telefonatën e parë dhe kësaj pjese të tretë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes atij. Urdhëro. Po, kemi dëgjuar sikur e qenë një tender në rrugën Pierre Ballësh, edhe për ujtë e pishëm të fshatë, po se që fshatë a me nuk e dim, a është të kina një orientim, a të ujtë nuk e dim. Po që se vërtet do e një shumë të kënaqër. Jo, nuk e dim e të ndrejtën. Nuk e kam ideri ndërruar, du të pjusim, po ku njoftua, si e morët lajmin? Po, jo, me të gjohë shuaj, kemi publikisht, kemi na një orientu në një bashkia që në prefekturë në qaku, nuk e kemi shuaj, punje mua vete ka peneje. E marrë vesh. Dhe më të zhuam, kam që qa do bërë me gjemave. Po pra, sa mirë, po shumë mirë. Shumë gjemave po u bërë. Falemderit dhe këllim. Falemderit dhe juve. Alo, përshëndetje, telefonata tjetër? Përshëndetje, Kladisiu Glive, vëlla. Mirë, si jeni, ulen i zërin televizorit. Mund të të pyes për diçka, për pensionin? Pa tjetër. Atere, unë për një muaj mbush moshën, 65 vjeç. Po? Çfarë duhet dokumenta, duhet paraqisëm? Shiko, në momentin që plotëson moshën, sa për plotëson moshën, pa? Do vutësh një ilbene dhe do aplikosh për pension. Nuk mund ta bëj dot direkte kështu pa i Albanian te njëti ose tek jo sepse nuk lejohet fizikisht, madje edhe dokumentet që duhen dorëzuar te sigurimi shoqërore duhet bëhen me post. Po çfarë dokumente duhen, për shembull çfarë dokumente duhet dorëzoj? Po i keni aty të gjitha i ndëruar, domethënë në momentin që ti hapi Albania dhe futesh te kategoria e aplikimit për pension, i ke të shkruar do thuat duhet kjo, duhet plotësosh këtë, duhet plotësosh atë, më kupton? Pra ti thot ajo shprehimisht se si. Po, duhet libreza me një fjalë? Pa tjetër që librezën do të adorizosh fizikisht. Më kupton? Do të adorizosh fizikisht të kjo 21 apo të këtu të këtu? Të drejtoria rajonale, jo e përgjithshmja. Të mishkrim shyri? Po. Po, të të pyrës edhe diska tjetër, se kjo ka më të për problem. Unë duhet që të vazhdoj të punoj. Duhet ta njoftoj kompaninën apo ndërkohë bëj dokumentat për pension dhe vazhdoj punën me rrogën siç kam qenë. S'ka nevojë, mund ta njoftosh thjesht nëse duhet ndonjë procedurë, por nuk ka nevojë për ta njoftuar. Dhe nëse i mban të dyja pastaj, besoj që e dini atë që nuk përfitoni nga sigurimet. Jo. Ja, atë di unë që nuk duhet përfitoj nga sigurimet, më hyn më në punë, përderisa të dalim pension, s'kam më punë, po të marr rrogën, po gjithsesi duhet i them atyre apo jo që do dalin pensione, mbush moshën e... Shiko, e para njëra ta e kanë sistem, por gjithsesi thua jo njëherë. Në regull. Okej, okay, shumë falemderit. Falemderit ty për telefonatën, ditë bukur, i kime telefonat tjetër, mirë mëngjes. Alo. Urdhëro. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Toli Kosta janë në urave i gorore. Po? Lidhur me të... që tërgohë, morë edhe të numëri një, problemi që kam e bashkin, që nuk ka dosjen tim e të shtëpive. Mari, kujto të lutem, për çfarë rasti? Tani, unë kam aplikuar për certifikat. Mm-hmm. Edhe, më solën to pengesa në bas kaq vitesh, tanë për lidhur me tokën, që i kështë ble trullën, jo i takon bashkisë si nuk i takon. Nese, ato u regulluon, do më konfirmimin, ja vash konfirmimin, në bashkia, dërgoj bashkia. Më kësil dokumentin dërruar? E për une, kështu, ju mërët numërë dhe nuk më mërët, ku të tashu une, të dërgoj një dokument, me qatë. Keni usap, të dërgoj me usap, ora pensionista jemi të ruarë. Ma jep numërë se të shkruaj unë, po kam WhatsApp, zero? 069 27 19 276. A di si është problemi, Klodi? Unë po bëjnë kaqë vjetë që kam blerë me terave të që mora vendime për të korë. Shiko, të kam shkuar në WhatsApp dhe minis këtu dokumentet, dakord? E mirë. Sa po të shkrova? Se kam ashtu unë, i ka pagurë edhe rivlerësim e shtëpive dhe asgjë s'ka më. Lesbi kam paguar tre për aplikime, për certifikat, edhe rivlerësim me shtëpive, i kam paguar tre parat, edhe një asgjë s'po na japi. Aha, e qartë. Okej, okay. Ministra të ndërruar dhe komunikojmë. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mbarë. I kemi telefonat tjetër, Fatjon?
S'kemi. Telefonata 30 për sot. Apo s'ka rënsi. Okej. Okay. Duhet pa tjetër ajo e firmës, besojsh duke më dëgjuar zonja, pak të nga banka kështu për më thuet. S'po ja përmend emrin se nuk do. Duhet pa tjetër, por gjithsesi, nuk e di, do pyes nga sigurime shoqërore për të marrë një përcaktim tjetër në rast se besoj duhet të ketë pa tjetër diçka. Ose të bëhet pastaj ndërprerja e marrjes së shërbimit nga banka dhe të kaloj me postë. Mund të ndodhe edhe kjo ashtu sikur ndodh nga posta në bankë. Por gjithsesi pyesim edhe te sigurime shoqërore. Mirëmëngjes. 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 Po flas me Klodin. Klodi. Jam shtetare nga Blora. Mhm. Durim ushtarak ka dalë në pension në shkurt të këtij viti. Oh. Mirëpo nuk ka marr atë pensionin suplementar. Nuk e di si është puna. A ka aplikuar? Po, kemi aplikuar që në shkurt në Albania. Dhe presim se si ky janë shumë të tjerë. Po jo, duhet i kishtë ardhur përgjigja, ka kontroluar një Albania? Po, kemi kontroluar dhe nuk në ka ardhur asgjë dhe ne presim lekët e sigurimet. Po sepse nga shkurti deri tani bie goxha kohë gjatë. Po si ky janë edhe shumë të tjerë që nuk e kanë marrë. Okej, okay, të pyesim që është kështu i përhapur në masë i problem të pyesim zonjë. Për ushtarakun, ë? Po. Mori dikush pak më përpara, por nuk tha për të gjitha, i tha kolegët e mi kishin marrë, por nesër ndoshta mund të jetë tjetër. Jo, ka shumë shok që nuk e kanë marrë. Ka dalë në shkurt, në mars, në prill dhe nuk e kanë marrë. Okej, okay, mirë, e shohim zonjë. Faleminderit. Faleminderit juve. Okej, okay, shkojmë me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Do di. Pa. Kam gruan me kemë. Mhm. Dhe kam ushë moshën 60 vjetës. Pa. Dhe shi, duan dokumentat të vazhdoj për pensionin. Gjiko, është 60 njërë e para nëse më pjotë për pension, sepse del 62. Ka dhe një 2 vite. Pa. Pa, do 2 vite, Mikael, e? Pa, pa. Dhe, pastaj, pjesa e... Nëse është invalide për hershme, ajo ka të drejtë të zgjedh mes invaliditetit ose pensionit. Pa. Kështu që kur të vi koha, ajo do bëj zgjedhjen e saj. Nëse mendon se pensioni i del më pak, do mbaj invaliditetin. Nëse mendon të kundërtën që pensioni del më shumë, do... Pa tjetër që pensioni i del më pak, se okay. Ka pak ditë punë. Nëse pensioni i del më pak, do kaloj edhe njëherë procedurat për të vendosur përfundimisht atë invaliditetin e përhershëm dhe nuk do bëjmë dokumente. Më kupton? Faleminderit shumë, Klodi, jam injorë shumë, faleminderit. Të lutem. Deri tani funksionon kështu, pastaj pas 2 vitesh nuk e di mund ndryshoj apo jo, por nuk e besoj. Alo, përshëndetje. Sa kohë nuk ka ndryshuar deri tani? Alo. Alo. Alo, përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Uleni zëllin e televizorit, ju lutem. Alo. Flisni, ju lutem. Alo, mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. E... Po ule zërin televizorit, ej. Klodi, po flasim. Klodi, jam po vetëm ule zërin e televizorit, se nuk flasim do të kështu. Po, jam një përnën ka komuna bërgjitës. Era e fundi që ta them ule zërin televizorit. Po, e ula. E ula. Jam një banosh nga komuna Bozhiz. Po. Jam të funeral të dvarezave, të punoj të dvareza, nuk punoj në fare. Pse? Nuk punoj, kam punuar në vetëm komunën në Bozhiz të dvarezave, do iba jo kavegjavës, jam gjithë dvarezat, era punoj si të punoj në bashkis, punoj në fare të... Po, ku e shikoni që nuk punoj? Qëfar ndodhë? Pasi ata nuk punojnë, si, ku e vini reja? Përësime, va, nuk i pëtë njëri puna. Kanë një interese të tyre, po, di janë punë, apo nuk shënë, parën punë. Po, pra, për,
ku e shikoni ju, domethënë që nuk bëhet puna, çfarë vjen ato? Duket veni valla, duket. A është i papastruar? Po këtë më thuaj pra. Ka kohë apo? Po von, pagan ndaftë që kanë përsipër, përsipër marshja, si vjen arsye fundorëve. E kuptova. Ka kohë që ndodh? Ka kohë që ndodh, është kështu si i bën është ferrat djaja. Okej. Ta shohim ndëruar. E jam punoj se... E di gjoba? Punoj se nuk jam pun, atë rrinë gjithi në shpi. Në bërgjitë? Falemderit. Shkoj me tjetër, telefonuës, mi mëgjes. Lodi. Urdro. Mi mëgjes i flasë nga Vlora. Urdro Vlora. Mi mëgjes i vla, respekte. Mi mëgjes, falemderit. Di gjoba? Amo. Më duat të flasë në qikë për... Për mirëbesimin... Mirëbesimin e... Muslimat dhe kishave dhe gjamirave. Mirë besimi. Ky popull, sa kam kuptuarur, në 92 që deri më sot, ky nuk beson as kishave dhe gjamirat. Po kështë si e nëzore këtë përfundimti? Ja, ta të regoj una, ta të regoj unë. Do të shpjegoj mirë fare. Se unë besoj shumë në zote dhe... Gjami dhe kishat janë plot, prandaj. Bëj, më falë tak, unë besoj shumë në zote dhe vete ferë, bëj, jam kasap. Ser në çdo vend të mirë. Ore dakord, po çfarë lidhe? Vit për vit, më fal tani. Të besosh shko mua. Të besosh në kisha në xhamira. Tash musliman kushdo fe. Po nuk besimi, o ndaluar, më fal, jo nisë, nisë shumë gabim. Pse? Po njeriu nuk beson te kisha e xhamia, më beson te besimi dhe te Zoti, ato janë objekte, janë kulte. Më fal, mirë, dakord. Dakord, jam me ty, dakord te Zoti. Po duhet të jesh njeriu pastër. Si pas. Po duhet të jesh njëri pasero, nuk duhet të vrasës, të presës, të ofendosh, të shash, të bësh. Duhet të jesh që ta marrë qena qeveritarës dhe të poplin fundit, dhe të aji fundit fare, duhet të jenë njëri. Këtu, nuk, unë pandaj sen që nuk besojnë, se po vrasin, po presin. Shtide ka, po kjo nuk kjo të, po si mund të thua shti këta, po vrasin, po presin dhe shqiptarët thua nuk besojnë, po si mund të përgjësosh se? Po duhet të besosh që duhet të jesh i pastër shumë të vesh të kisha dhe gjamisë, të vesh të palesh. Po ku e diti që si janë të pastër? Ata që shkojnë? Po nuk janë të pastër, se po vrasin, po presin. Kush po vret dhe po shkojnë në kisha apo në gjamin? Kush janë të pastër, janë me qeveritarët. Jo, ndërruar, edhe njëherë. Kush ka vrarë dhe ti e ke parë në gjami ose në kishë? Kam parë plot, unë kam parë të temi. Qështjot, argument palitë. Sa shikoj unë. Unë jam, jam filmi një ndodhje lashtë. Qa jema? Filmi një ndodhje lashtë. Këta një filmi bukur, edhe gjoba kesh për me. Jam filmi barbatja. Ndëruar, besimi është e drejtës e cilit që ekziston në këtë tokë. Argument dhe shumë të bukra, po më parë prapë s'ka ne problemë. Po jema, po s'mund t'a përgjësosh, nuk më thuash, ne nuk besojmë se imi, ku e diti? Po nuk besojmë ne shqiptarë, po t'a seme si njerë djetë, nuk besojmë. Unë e kam me plot bindin të, vrenë kohë t'a përshu e faqe. E mi, në regu, ashtu qoftë. Ajde të gjohë shatë mirë. Gjithë mirë atë bla. Iki me telefonat tjetër, alo për shëndetje. Që na gjeti, e? Alo? Shlerguar? Mi më gjesë telefonat atë tjetër? Alo? Më gjithë, Lobi. Urdëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Si be ube në këto parat për e naftës? Pekor që jeti me? Pekor. Akoma si ke marrë, bre? Po po? Akoma si ke një marrë? Po se? Si? Po po nuk i ke një marrë. Jo po pyës, akoma nuk i ke një marrë, po pyës. Po po nuk i ke një marrë, ma po asë një gjinjështë të e rrë dhe të e rrëmë. Si? Apo e së në një gjinjësër e ratës e ramë. Një më kam filluar, janë shpërndarë, ato kështu që nëse je fituese do të amarësh. Ku? Nëse je fituese do të amërë, një them. Po mirë, do të amarë, po e së puha se e së fundi i vitit. Edhe pas ta vjerë në gjithori, edhe aju sotë të mbaroj fondi. Jo, jo. Merem pak me vones, po ata që janë shpalur fituese do të përfitojnë. Mirë, falenderit. Falenderit, Korça. Me telefonat t Uleni zëllin televizorit, ju lutem, alo? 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 Më dëgjon nga telefoni, zonjë të lutem? Zonjë?
U le zërin e televizorit yllë dhe flasim nga telefoni, të lutem. Mirë, mirë, sër ullë. Ule se na pengonë, të lutem. Ule, zonjë. O, zonjë. Po të ullë për jenë, ule zërin televizorit, se nuk flasim do të është. E ullë. Po, flisni tani. Alo. Po. Në mëngjesit. Në mëngjesit, dashë. Unë jem i velite. Mhm. Po mos mori 107 dhe. Po? Të në një tonë rejtët e, o shpëgjësi, po më të kemë u si individ. Si, si? Jem i velite. E të gjova, po pyetja, cila ishte? A o shpëgjësi, ullje, aty në të vepret, apo jem vetë muna? Jo, është për... është për të gjithë, zoj. Mirë, atë të ishë më siru. Po, është për të gjithë, tash. Rosh, faleminderit. Faleminderit juve. Për telefonatën, shkojmë me tjetër, mi mëngjesi. Mi mëngjesi. Urdhëro. Shëndetje, dhe shëtë pyës për ANTP. Po? Mund të qëllifikohen tani, se kanë qenë blokuar. Po, ju s'kanë qenë një blokuar atë ndërruar? Urdhëro? Nuk kanë qenë të blokuar në njëherë. Mund të regjistrohen, pa tjetër, si titu i pronsie. Po, nuk jepeshe ishte blokuar hipoteka, tani në këtë kohë është hapur. Unë nuk kam informacion që ka qëndë një blokuar për këto, por që po është hapur. Pra në të pët. Po, inëruar. Faleminderit. Të luta, faleminderit ty. Ikime telefonat tjetër. Ndjes. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Sini, mirë. Mirë, si e ti? Jam majzuja nga Kuçova që të dërgova atë dokumentin me Andjola Brisko. Ku ma dërgove yll? Tek Messengeri dhe tek ajo. Me çfarë emri ma dërgove? Andjola Brisko. Kur ma ke dërguar? Para njave, po bë një 10 ditë. Foli dhe Andjola me ty që të dha adresën mirë. Si e ka emrin vajza? Andjola Brisko. Po s'më ka sjell gjë. Andjola, ta kam dërguar atë dokumentin Niko Tata. A pra i që ma ka dërguar, më thuaj? Po, e, dokumenti ishte Andjola Brisko ta dërgove. Jo, personi që ma ka nisur? Po, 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 Andjola Brisko. Po, ha. Dhe të ti me erdi... A, po, në Instagram, po e kam. Po, Instagram. Ndo një përgjigje, ndo një gjëklo... Shiko, ju jeni jetnorja? Po. Po tani, ma jep edhe numrin, zonjë që të... Numrin tim. Po numrin tonë, se sa ti them zonjës këtu, ajo të thot ty pastaj, ti thuash asaj, ajo mua. Mirë, në regull, ti jap numrin tim, do e se nështë tani, apo ti jap... Po tonë, jo, ma jep, s'ka gjë. 069. Një sekund, më së lërgo. Jo. Po? 69, 66. Mhm. 29. 29? Po, 2, 8, jam nga Korça, Klodin. E di, bre, e di. Dhe, kur të marra berin e mi, do t'ju s'kell një bjurek në satë, dhe i the asaj korçarit që dua bjurek. Oh, po, dhe ajo s'më soli. A, unë do t'a s'kell. Ok, të kam shkruar edhe një mesazh tani. Faleminderit zonj. Faleminderit, gjithë mirë. Gjithë mirë të edhe juve. Iki me tjetër telefonues, mirëmëngjes. Mëngjesi. Urdhëro. Klodi, ti je? Un jam. Jam një pensionist apatosi. Nuk do të pyes fare për lekët këtu se ato që na japin i marrim. Do të pyes, kam punuar 10 vjet në Itali. Me rregulla. Po. Kur do t'i marim ne ato? Kur të plotësoni moshën. Unë, po vete është farë dhe një qa. Po duhet të interesor është e zyrat në Italit anë ndëruar, sepse ligjë është miratuar, fondi ka kaluar pak ditë më parë. Po. Mirë. E mora vekë që ka kaluar në Itali, po nuk e ditë, duhet vete unë në Italit anë? Po nëse keni ndo njëri atje, mund të shkoj ai të pyes që kur të shkosh vet pastaj mos shkoshe të vish prapër në një arsye tjetër. Po jam dhe unë të vllai pa.
kanë lanë atje, në atë vend. Bëj dhe një gjirande dhe në regull e ke. Në regull, për do para gjiru, në këti. E mos se ka biletat lira. Ka të lira, ka. Ka dëni. Pensionist me 150.000 lekun, ka të lira. Po kamo me 30 euro gjenë tani. E? Me 30 euro gjenë bilet, po ha. Me avion. Me avion, se... me qa tjetë? Me avion, me avion. Mirë. Klodi, po mua më thonë që po i marim... Po... Po atë po them edhe unë, bro. Të një të gjë po them edhe unë, thjesht duhet shkosh të interesohesh atje. E kuptoj. Intereson vetë. Po patjetër që po. Mirë, faleminderit. Gjithë të mirat, faleminderit ty. Shkojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhroni. Nga Tirana telefonoj. Unë thjesht desha të bizetoj pak me ty për një problem tek kjo ndërmarrje e pastrimit. Po, më thuaj. A mundet me një gazetar tuin, e kjo firma pastrimit Eko Tirana, që në varë gjëhe nga bëshkia. Mm-hmm. Të gjitha këto ndërmarit i kanë shtu të pak dhe 20-30.000 lek këto pagat. Kurse aty nuk u zonë me marë më shumë se 350-370.000 lek. Mm-hmm. Për gjitha muje, këpëton, këtë gjithë punëtorve, këpëton, edhe i vene dhe më pak, ja, mund vene më shumë. Po duke lukarit, me shtesën që i thakë. Që do bëhet rruga minimale 400.000 lek, tasti japin asje 400.000 lek, jo, ma insiguracionet, jo... Të shpresojmë. Dhe... A qa të shpresojmë që këta me ta i vjedhin mërbur, ta i vjedhin mërbur. Unë pa ne për tenë, në qofë se ke mundësi me shku me morë një intervjizë do punëtorë dhe rrugës, ti pysë shko, ca është rruga, sa mërni, ta ta ti me ju majnë, a ju paguin raportet, a ke një ditë pushimi, a këpëton, se kjo është puna ma e vështirë që bëjnë njerëzit, bashkë me mua, a kupton? Po pak të na japin rrogën sak, sepse ne më të rrogë majmë familjen, ma kemi njerëz, a kupton? Sigurisht po. Edhe kur vjen funi bën si dhe vi pa kur shkon në përsyrat e tyre, më kur nuk pret njeri. Ka që rroga thot, ka kanë vonë thot, nuk e di unë çka filon vend thot. Po bra, e të mërshme. Tash nëse është mundësi, nëse është mundësia, unë kam bjekën me emisionin tuaj, pra 2-3 vite po sot nga që jam pushime thash po të pashoh vjer, thash unë tash. Okay. Me që merësh me këto problemet, lojlojshë që merësh. Pa tjetër që po shumë kënajsi. Faleminderit i nderuar, ne do kalojmë në publicitet dhe të vim me njëherë në pjesën e katërt. E kemi dhe një, me që ka disa minuta që pret. Okay, alo, urdhro. Alo. Urdhro. Klodi. Përshëndetje, jam një pensionist nga Pogradeci, për të lutem. E mo. Po mirë, mo qeveritarën të unë ata ndori shikohet pensionat, se këshu e 4%? Bro. Uri pa, 4%. Ja, mos abuzo tani, mos abuzo 4%. Jo, të lutem. Jo, zotri, të lutem. Jo, të lutem, jo 4%, jo, të lutem, 4.1%. E taman dhe e të shikohet. Që më të ndori shikohet të balansohet nërësit, pa jo këshu këshu E, atë thuaj. Mirë dashur, të përshëndes. Kalojmë publicitet, vim pjesën e katërt dhe të fundit, mos u largoni. Kthehemi në studio në pjesën e katërt dhe të fundit të programit në thuajse 20 minuta të mbetura të emisionit dhe për ditën e sotme në 0688 60584 639 0688 99000008 për të na u bashkuar dhe bërë pjesë edhe për këto minuta. Komunikimi që ka nisur prej orës 7:15 minuta dhe vijon në këtë moment. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mi mëgjes. Do flisni apo jo? O, mi mëgjes, me falni. Mi mëgjes. Quem Jetmina Përgjivuka. Kam një fëmi, quem Mateo Përgjivuka. Uh-huh. E kam fëmi të bratisur, që kur, do me të kam lindur me baba imaginar. I lidha një status jetimi. Si e ke lindur me baba? Imaginar se nuk e ka marrë përsi për vetëm me u martova me te dhe nuk më dha asnjë lloj të drejtë me ai ku më la 4 muaj fëmin. Okej. Okay. Jo, dakor, më vjen keq që ka ndodhur kështu. Se dia që quhej baba imaginar. Po ashtu është në certifikat se dush ta regjistronte por në shkollë më tha. Pse ashtu shënohet me vërtet baba imaginar? Po pra shu i kanë dhe dokumentat. Okej. Okay. Arti thot baba imaginar. Se ka marrë të drejtë, s'ka firmos asë në lindje, asë një gjë. A, kuptova. Po? Edhe fëmija shko në shkollë, por merte një status jetimi.
Mm-hmm. Atë e hoqën. Që unë të që, vajtati pësi hoqët sa të zënë dhe ke bëj një martesa, për që është lidhje martesa kur kjo është i të një braktisor? Por dhe martesi, bera një martesë, unë jam vetëm 39 vjeqe, më takon dhe të më besha një martesë, se jam e re, nuk mund të lidhë një jetër, më kupto. Mm-hmm. Kur fëmija refuzoj martesën, më tha në që se të sa ben martesë, unë do bëj diçka. Edhe vajtëm të bashkia, pse jo që statusin e jetimit, jo sa jo jesë firmose, jo jesë, dhe më thena që pa mundur si të kërkosh një të drejt ndaj fëmijës. Fëmija 4-5 ditë nuk më vete në shkollë. Po, pse, qa problemi ka pra, se s'po të kuptoj? Se nuk vete në shkollë, se nuk ja plëcoj do të kushtet. Ate e personin, ate statusin e jetimit ja oqen. Ti mbi të 100.000 lek qdo muaj, do libra, jo do lek për shkollë. Problemet si unë nuk mund t'ja kry do të fëmijës tim. Dhe unë një smajta e zyrita, pse kur ndohen burë në gru, ju i takoni pensioni që morë fëmijës, dhe këti të fëmijë kur është i praktisur nuk kene ka të drejtë, më thotë qoni, në që se mu nuk më rrugullojnë vete të këpiro, të kërtari, të këraji socialis, ato të sënë të që se ju, thotë nuk me jepni, s'kam pun me mamin, unë kam jetë time, du me jetu, du një mbrojtje nga juve, thotë. Unë do idhëm nga dritarja, më thotë qoni. Ta shi, për të drejtat, me jalsen drejtën ju, jeni më të sartë, më të respektushëm, edhe më të dëgjushëm nga i podni cikanave. Kryetari i bashkisë vetë kur ka votimet të pret, vajta uzohet edhe me kryetarin, me ato politët. Lëroni të kaloj tash, se nuk jam të shku me vë, po do shkoj të kërkoj një të drejtë për fëmijën tim. Mhm. Po se nuk është puna, se vetëm kur dalin votimet deklaj, si puna aty zogut në ferr. E marr vesh. Prandaj ju drejtova juve mund të vini të merrni një diçka për këtë fëmijë tim. Çikoj, para një duhet parë baza ligjore nëse i takon apo jo. Po, shikoni. Dhe unë të nuk e di, do ta shikoj, ta verifikoj dhe... E kam statusin e jetimit e kam dërzu të socialja. Mhm. Okej. Okay. Do pyes sepse me thënë të drejtën nuk e njoh si si çështje, nuk është se më ka. Po, jo ti si kam me dokument, po vetë ti nis ose mund të interesoni. Unë po ja u lej unë në dorë. I ka para ca muaj i ka në Itali bera një kurim për veten time. Mas kaq ditë mora dhe çuni lash një prokur. Por më atë certifikat, unë dolja e martur, por më atë certifikat, baba e imaginar si shteti italian me e lejë mame ta kalonte, se e mori për si për se është baba e imaginar dhe ma kalen më kur për ta kalu ja shtetit. Këto nuk e njojnë, italiani e njojnë, e lejoj mamin të ta kalon ja të minë. Prandaj, këto di, je shumë i miri, zotit të bekoft, quni... Do më thënë nuk është vetë vetja me, është mërzitur se unë mund t'ja plëtsoj. Ate si e kishtë ati që në legjën, i kishtë për libra, për plitore, për punën e ti, se i takonte, se është mi i praktiso. Nga një print, më kupto? Thash, nuk e njohë si, po themin, nga baza ligjore, por gjithësi do interesojmë dhe do t'i kthej përgjigje, d'akord? Po numrin e telefonit, mund t'ja u japë? Mund t'ma japë është numrin e telefonit. 067 73 po 34 530. Ju lutem 570. 570. Dëgjoj, unë po ja u lej në dorë, ju lutem më thëni një përgjigje. E di se te kju gjinet çdo e drejt. Mhm. Okej. Okay. Drejt, çdo e drejt, më shumë jeni juve se shteti. Më shumë jeni ju për popullin se ngrini zemrën se shteti është vetëm për votimet. Okay. Ikma vetët. Mirë zonj, faleminderit shumë për telefonatën, do ngjelemi në kontakt, jo nuk na shqetësova as pak. Shkojmë me tjetër telefonues, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhroni. Me problem të ishon me këto adresat në burë, se kena bërë këto aplikimet e tive, i kemi legalizuar, po në valin me tre adresa. Një certifikat del Qemal Stafa, një tjetër del Akti Bleriz, del Sadik Petrella. I rruga që ekziston është Zef Kolombi. Mm-hmm. Ka shi, bëjmë aplikimin, jo për do shkosh këtu, jo për do shkosh aty, jo për kjo rruga këshu, da del një gjergjë legjisi nga La Praka rrugë. I kanë bëhë këto hipoteka, i kanë bëhë një bilam të dokumentat që nuk për i zgjidhin dot. Mm-hmm. Pare punës. E dyta, kemi ndërtuar një shpi, dy kace. Bashkë me një njëri unë tim. Po? Unë ka të parë, a i ka të dytë.
Po? Na vjen një dokument që do të paguim 3 milion lek. Pse? 3 milion e gjysmë lek. Pse, pse? Sye, për arsye se veranda që e kam më vete, shkallët më vete, shpia më vete. Po ka shpi pa shkallë më, ty për shkallë dytë. Pa balkon, pa verandë. Nuk e di. Edhe njërë. Ka bërë shpinë. Lekët përse ja u kërkojnë? Për të punë, se janë do paguhet taksa e verandës dhe shkallëve. Mm-hmm. I ka shkëputur në shpia. I ka bërë më vete. Shpi plus verandë plus shkallë. Dhe del sigur këto shkallë, edhe kjo veranda që ka bërë në tim pale, do paguhet taksën. Mm-hmm. Në kuptoj. Jo, kjo adresa vë okay, po kjo verandës është, nëse është kështu pastaj okay. Do paguhet, po. Ku ndodhet të shtëpia? Po, ne paguam atë punë. Është problemi se s'po mbarojnë punë tash jetë. Tët, i Zoti i jep të lalli se jepi son kësaj lalli. Ne marrë. Tash jetë sot bën legalizime të tash jeni në hysh plakot. Njerëz pa hap ka djen hipotekë me burr. E merr kartelën ai të nxjerr në rrugë që s'ka ajden fare. Nuk ka lidhje hiç dokumenti me. Shkon ke noteri ato ku ke? Unë i them pilan vend ajo sot po ke këtu. Çfarë rregulloj? Ku ta rregulloj? Hipotekë pranon njëri. Dhe me hyjer. Kë duhet kap? Aplikoj ke i Albania, më thë një përgjigje rregullon pa lidhje fare. Nuk e kuptoj ç'e po bëhet. Mhm. Ose ka po ta dhënë pastaj me certifikata vetëm ndaj. Sigur me qenë diploma falso. Ti shto them, më lërë një numër telefoni një ndërruar. Polëm, 069. Mhm. 28, 650. E 20. 650. E 20. E 20. Okay. Faleminderit. Faleminderit ndërruar. Faleminderit. Iki me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Kemi? Përshëndetje. Urdhroni. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë. Do të shëndet para. Faleminderit. Unë të kam marrë një tjetër përpara dhe prisje falë që kishin përgjigje. Po. E lasë edhe numrin telefonit. Po, nga zëri nuk të mbaj mend. Os nuk mbaj mend dhe se marrin shumë vera. Nga zëri e kam të vështirë. E ke të vështirë se problemet janë të shumta. Po thuaj, për cilin bëhet? Telefonatat janë të shumta dhe po unë të kam marrë për një problemin e mamas që kam dializ. Po. Po bledi do të bëj një pyetje. Si ka mundësi që mamaja ime moshi që ka në rregull është po vetë 80 vjeçë. Po nuk ka mundësi që të ketë një 6 litra uji në dializë bledi që ta shkatërroj. Mhm. Unë nuk e di si funksionon kjo. Unë nuk e di se si unë qoj maman një dite po, një dite jo, kja qoj në dializën fjerë, dhe Amerikani, po tani njëzit kanë edhe sy, kanë edhe vesh, njëzit ka shumë halë, njëzit qikojnë, ankesat ku do që të shkosh nuk gjenë rruzgjidhje asë një vend. Jam pak problem të ndërruar, se di jam mund të zidhet apo jo që mos të gënjej kot? Po jo, me vjen, kemi diskutur edhe tim ke më ke pyetur që për institucionet ku ke ngritur zerin kjo shtek. Ngri e zerin ku të dosh, është pa mundur. Është pa mundur, po shikojmë njës që ke pasysh kam vajtur të mamaja shkon të hanën, të mëkurën dhe të premten. Unë kam vajtur të hanën, të mëkurën nuk ka është personit që kjenë dializë. Nuk është kërë, po kam baruar, iku, që ka rrugës, Kërëshme. Kam baruar tjetëri,
Ore, ka doktor këtu apo nuk ka në dializë? Okay. Ore, një pyetje do t'i bëj edhe këtyre shkomplet. O do t'i bëj një pyetje ta dëgjojnë publikisht. Ne nuk jemi njerëz që kemi ardhur. More nuk e di. Ore, kanë nëna po s'kan. Kanë rrimësuri nëna. Ne kuptova. Mirë ndërlojë, mos e zgjasim më tepër, falenderoj. Ikim me telefonat tjetër, jemi në 67 minuta të fundit programit për sot, në 0688-6054-639 dhe 0688-99-00008. Alo, përshëndetje. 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 Si e kaloni? Mirë. A u lodhës? Me telefonatët? U lodhën pak. E po mirë, ka një punë. Punë, a më pyete? Gjota si. Nuk ka ankova. Jo, nuk ka bove, di pra. Jo, duhet të bëjmë një pyetje. Po, më thuaj. Kam për punë e legalizimeve. Mm-hmm. Dhe i kam bërë që në 2000, kur do në ato në 2006? Para 2006. Të 2006. I kam bërë, i kam suar atje, i kam hedhur në ato, në aluizmi, në ato gjitha. Qarë më ka ngërkuar edhe atë rifreskimin e tokës që rashu, atë të hipotekës, ja u kam suar edhe atë, dhe po bërë res mos 3-4 vjetë. 3-4 vjetë? Mos i duan prapë ata, dhe në kanë thërë, hajde në, i kam suar për shembull në gusht, hajde shtatore ke gati. Në cilën kadastër ke aplikuar? Në këtu në Tiran, pra. Unë këtu jam në Don Bosco. Mm-hmm. Dhe nuk kam marrë asë një përgjigje, asë këtë... Në i Elbenja më ka thënë prit të vi rava. Po e ke dokumenti që ke aplikuar, na e njësë që të ndjekim? Ku e kam unë? Nëse e ke dokumentin aplikimit, na e njësë që të ndjekim. Pra... Aplikim nuk më dhanë që e mua ta. Po, si e ke bërë aplikimi? Ku ke aplikuar? Në Aluizmi. Se mi kërkuan gjitha dokumentat mërë. S'ke asnjë dokument, ato të vetë deklarimit, nuk e ke? Të deklarimit të ato 2006-ës? Po. Po, ato e kam, për moment të tani nuk mund t'a gjithë. Po, pastaj. Nuk mund t'a gjithë, e kam... Pastaj më vonë. Më vonë a e njësë, jo tani. Po, okej. Dakord? Dakor. Shumë faleminderit. Jemi me telefonat tjetër, drejt fundit, mbyllim e 50 sot. Alo, përshëndetje. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Kënaqësi që flasim bashk. Edhe për mua. Kisha dy gjëra për të thënë. Nga Saranda, ja? Po, më thuaj. Po, një e para për pensionet, që dihet për të gjithë. Një ngritje metalli. Mm-hmm. Dhe dyta, u dha një direktiv mund të thuash që përshitin ose blerjen e pronës pasurisë me 5% në zbritje nga 15% që ishe. Po, a do i vije në zbatim kjo gjë? Po, do vijezojmë, po vonon pak, disa thonë në tetor, disa thonë në janar, nuk e di mende se kur do tjetë zyrtare kjo gjë, por që pa tjetër është dhe pa diskutueshme sepse ka kaluar edhe me vendim që do tjetë 5%. Vendim po ja njerëzit presën se kanë qitur shëtën. E presën janë jashtë tjetëri që do të bleje e preta marë, pasurim, të bëhet. E di. Por, këtë ja, kisha, në këtë situatë jemi. Faleminderit ju madhe shumë. Edhe për mua shumë kënaqësi e madhe, do t'ju njoftojmë sa po të jetë zyrtare dhe aplikimi i 5%-qit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Lodi, flasim? Lodi. Jam një banore e Beratit, Lola më quajnë. A, Lola. Po, kam hequr një trombol shumë të rendë dhe, do më thënë, Pia Zarellon. E kanë hequr tani? E kanë hequr atë dhe unë fillova të tjetërën dhe kemët më janë filluar acaruar jese trombozës. Tani si do vi këta mere me dike me pjeke, si do vi kjo puna jo, që neve me pensioni nuk i marim do të ato me lek. Ske faj. Qa shto vje 200 lek në ditë, qa do bejmë neve?
Nuk më grimi të sa mirësia të në ndimojnë që shtek. Shumë e sakë. Si do të të punë? Se sa vitë më në shqiterë. E kuptova. Urdhëro. Po zonjë. Si ku që a bëjmë në vetë. Deri tani asgjë, shpresojmë që të listat e miratimi i listës së radhës të ndryshoj, por... Deri tani nuk ka ndonjë ndryshim. Ne kemi përcjell, pa tjetër duke dëgjuar dhe zërin tuaj, por... A një në efekti, mua më ka filluar prapë kemba. E di. Më ashtu, do marët. E di nërë, shpresojmë që në listën e arshme të përfshihet prapë ky medikament. Deri atëherë, ç'të themi. Faleminderit zonj, shkoj me telefonatë, ndoshta jo ndoshta, po me gjasë të fundit, po. Për sot, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Kam ardhur një herë tjetër, edhe dhe më thatë që të shkruaja në Facebook, nuk ashtu dot. Okej. Okay. Dhe kam pasi kredi, po e kam marru, kam marr edhe atë që dhe nuk është liruar plona. E nuk është liruar. Edhe më thatë që të hipsha atë numër katastral. Ma ke nisur dokumentin. Jo, tani, ta jap tani. Po, më duhet dokumentin që ta shohin ndëruar. Dokumentin e... Po. Që ka marru bankën. Po. Po, ku tani zonë atë? Tani së të WhatsApp-i, unë të kam shkrujt Messenger, për se ke pa. Me qarë e mi Messenger, se e shoh? Artan Martanesh. Okej. Okay. E shoh dhe flasim aty. Faleminderit gjithëve që bëhet pjesë e emisionit sot. Ne takojmë gjatë ditës lajmit dhe nesër në program. Ditë bukur. Ciao.